Do dylli. Se do duhet partia po, demokratike të përfshirë partia demokratike personale. Jo, antarët orientohen. Përfshihet ose jo, nëse ka besim apo nuk ka besim. Pra, në qoftë se unë kam besim që Zoti Berisha, po të jem funksionari partisë demokratike, nuk është i korruptuar, nuk është minus i demokratisë. Do bëjmë luftë me Amerikën, do lejmë luftë me Edi Ramën, a? Nuk bëjmë luftë. Jo, nuk bëjmë luftë me Amerikën. Sepse betejën Zoti Berisha për në ngatë, nuk e ka. Jo, një gabimi do të dalë së bashku të Amerikës. Ne nuk do të bësh konformizëm me orientimin demokratik, do të bëjmë luftë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Apo do bëjmë luftë me Edi Ramën? Unë mendoj që do bëjmë luftë me Edi Ramën. Demokratët. Dhe betejën personale Zoti Berisha me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Demokratët. Duhet ta bëj panapërfshirjen e të tjerëve. Demokratët kauzat e tyre. Nuk i kanë ndërtuar, do bëjnë luftë me këtë apo do bëjnë luftë me atë. Ti ke sot zyrtar Partisë Demokratike që shkruajnë tre statusa në ditë kundër Shteteve Bashkuara të Amerikës, ambasadorët e Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe nuk shkruajnë një status kundër Edi Ramës. Kjo është vendosur vëmendjen nga objektivi që kemi ne si opozitë. Ka dhe nga ata. Që nuk shkruajnë statuse që kundër Edi Ramës, ose të bëjnë statuse. Po na lë televizionin këtu. Jo, po është televizor. Ta mbaroj. Ka dhe nga ata që nuk bëjnë ose bëjnë statuse kundër Edi Ramës dhe shkojnë parlament, votojnë si dele çdo projekt ligj që shkon Edi Rama. Kush janë ata që votojnë? Ata që kanë votuar zgjatjen e organeve? Po, unë kam votuar, ta shpjegoj unë. Gabim komplet se s'ke pas besim. Nuk është mendimi jo. Gabim, mund ta shpjegoj. Po më hyjtë te pjesa që unë do ta shpjegoj. Po kam tani. Po s'mund thua se gabim komplet. Ore, mendimi im. Po ma lër mua ta shpjegoj pse e kam bënë. Jo, do të bëj se më bëjmë konfuz. Në e kam ndërtuar në këtë mënyrë. Po çu do hyjmë? Dhe liçet e dosjeve këtë, ti shpjegoj. Po kaloni në një moment. Ju lutem, kam bërë një pyetje. Ndërkohë vetëm një fjalë për këtë. Ndërkohë nuk ngren ti si shqiptim që ne kërkojmë një konfuz komplet për Edi Ramën, për një konfuz investimeve strategjike, ku do ditë këtë edhe ky oligarku rus që ka fituar statusin dhe Zoti Berisha e bllokon. Ju lutem, atëre të jo, të ndryj rusët. Nuk e akuzova. Para se të hyjë te kjo pjesë, ke PD-ja, e kanë ka Amerika. Pra, për mua, ndryshe nga Zoti Bardhi, unë mendoj që qofse unë ke një gjë, kam besim, kushdo që të ma thot, unë kam mendimin tim, pra, qofse unë kam bashkëpunuar me Zotin Berisha, qofse kam njohur nga afër, qofse kam marrë benefitet e qeverisjes ti, kam qenë pjesë e kësaj qeverisje që akuzohet sot për korrupsion thelpsore për minim demokracisë, dhe kam marr pjesë në të, kam pasur bindje që kjo ka qenë qeveri e mirë dhe Zoti Berisha ka qeverisur mirë. Patjetër, sikundër kemi edhe bindjen që ka bërë gabime bashkarisht ne të dy, që ka bërë gabime, që Zoti Basha ka dalë si drejtues i opozitës mbi 10 herë dhe ka thënë kërkoj ndjes për gabimet që kemi bërë në qeverisje, apo do e mohojmë ne? Shumë vonë ka kërkuar ndjes, si, po çon si ka kërkuar ndjes, sepse ishin kushtet për kërkuar Amerika, mos u shqetëso te kjo pjesë, nuk ka rëndësi. Keni bërë shumë mirë, më mirë vonë se kur, thot populli. Patjetër. E kuptuat kur ja tha Amerika. Jo, më jo, ja thosh Amerika. Ka bërë përpara, po se ti mendon që në qeverisjen tonë ka pas korrupsion. Zoti Basha. Po gënjeu ndot njerëz që tani them, s'ka pas korrupsion qeverisjen e Partisë Demokratike. Zoti Basha, po ta kishe bërë përpara distancimin me Zotin Berisha. Zgjidhje ti. Nuk do kishe të ndërreqen, do ishte lider. Është zgjidhje ti. S'ka rëndësi kjo që unë Zoti Basha si referohem. Patjetër. Tek pjesa post Berisha. Kulak të vazhdojmë. Në qoftë ti ja ta mbaroj. Po këtu do hyjmë. Në qoftë se ti e thua mbas Amerikës do diçka tjetër, po nisat të kjo militare se na do vijë rrugës. Jo, kërkesën e ndjesës për gabimin ka kanë përpara. Ne tek akta akuza e me Gonigall kishim që ky njeri me pushtetin që kishte mund të ndikonte në mekanizmin e non gratës për të lehtësuar sanksionin ndaj një oligarku rus. Pra kjo vendimarrje pagabueshme. Ky ylli që na ndriçon jetën tonë, pas ka ca mekanizma që e ndikokan. Deri pas ka mund përfitonte, po që se me goni galdo kështë vazhduar. Si deri pas ka mund përfitonte dikush tjetër. Në shkuptim, për deri sa... vazhduar, a i vazhdoj, po nuk përfitoj. Nuk ka doli dot, pra. Nuk përfitoj. Po ka rase që dhe mund t'ja ke ndalë. Po si ja ka ndalë. Ka, ka rase që ka ndalë. Si që mund t'jetë nanë kundë, do më lejoni të të vazhdojnë, po fjetëm këtu, mbaron filmi. Par pytin tim, ka vetëm pytin, po jo, pas... Se kjo është parimore dhe më doli kjo. Shiko, ka dy mundësi, ka dy mundësi. Në qoftë se ti beson, në qoftë se ti beson, ka dy mundësi. Në qoftë se ti beson se Zoti Berisha është i korruptuar dhe Amerika ka bërë mirë, unë e kuptoj qëndrimin tënd. Por në qoftë se ti beson që Zoti Berisha është i ndershëm, po vetëm sepse Amerika ka sankcionuar ti ndash për ti,
Jo, ka diçka që nuk shkon. Pra, pra ju duhet thoni sot, Zotë Berisha, a është apo nuk është i korruptuar? Se kjo të ndan Zotë Berisha. Shumë e qartë. Pra nuk të ndan Amerika, të ndan korrupsioni. E kuptova. Kjo është shpjegoj. Spari e thash që në nisje kur Zotë Rakipi ma bëri hyrjen që kjo nuk është vetëm atë çështje që mua më ndan me Zotin Berisha. Unë nuk mund pranoj dot që partia më e madhe në opozit të kthehet në 32 vite përpara. Nuk e pranoj dot në koncept. Pra një parti politike... Që do të konkretisht? Partia për antarëve, nuk do ketë 32 vitet njëjtin kryetar. Po, antarët e vendosin këtë gjë. Dakor, pra unë nuk e pranoj dot këtë gjë dhe kam mendimin tim. Po mund të ketë njëjtin kryetar, tre humbje rresh mund ta ketë. Jo, jo, s'jam as për atë. Okej. Nuk jam as për atë Neritan. Un jam që partia më e madhe opozitës apo një parti e madhe, një nga dy partitë kryesore në vend, do duhet të ketë gjithmonë hapësirë për qarkullim të. Edhe unë mendoj kështu. Edhe unë mendoj kështu. Mendoj Zoti Berisha duke shëjuar që vitin 2007 mendoj unë. Më fal, 2097 mendoj unë. Jam dakord me ty. Po nuk e di këtu. Tu jemi dakord. Po, po jo, 97 do ta them unë. Po dakord. Jemi dakord për këtë pjesë. Dhe ka shumë që mendoj kështu do japin të drejtë. Vazdojmë. E dyta gjëja që më ndan mua me Zotin Berisha pas vendimit në Nongradeve është që betejën për po themi rifreskimin e partisë, drejtimin e partisë, bërjen e saj më të fortë, më të bashkuar me rradh. Nuk e nisi përpara 9 shtatorit. Një person që ka përgjegjësi dhe e ndjen partin, kur konstaton që ka gabime të leadershipit, e nis këtë betejë përpara pa jarë të dera, një hall apo një problem personal. Kuptova, nuk kuptova këtë, këtë argument, çfarë do të thënë? Kur e nisi Zoti Berisha luftën? Nuk ka rëndësi kur do. Kur e gjykoi që ja vlen të bësh luftën? Jo kur do. Jo kur do. E nisi në momentin kur Zoti Basha mori një vendim që prekte atë personalisht. Patjetër, po, pra, sa kohë mori këtë vendim? Patjetër. Sa kohë Zoti Basha? Ja ta shpjegoj. Sa kohë Zoti Basha nuk kishte marrë asnjë vendim që prekte interesat e Zotit Berisha? Jemi dakord, ai ishte kryetar. Edhe Zoti Berisha pranon këtë gjë. Ai ishte kryetar. Jemi gjithë dakord për këtë pjesë. Ai ishte kryetari më i mirë i Partisë Demokratike. Ishte kryetari i duhur, e votoi, bëri thirrje për ta votuar me radhë. Patjetër. Momentin që mori një vendim personal. Jo, në momentin që Zoti Basha bëri çfarë i tha ambasadora amerikane dhe liderin historik që kishte kontribuar e përzuri, mos themi një vit e gjys. E para nuk ishte kërkesë. Po jo, më nuk pra, edhe Zoti Basha e lavdëroi Zotin Berisha pra që kosa do të interesi. Kur i thanë që do të tan, nuk ka pas një kërkesë të ambasadores. Ja tha publikisht, po ka thënë publikisht Zoti ambasadori ishte e treta në radh. Tani që ta ambasadorën pa dëgjuam ne. Nuk ka rëndësi. Se dëgjuat ose ju dëgjuat vizitën e Rikerit në Tiranë. Rikerit në Tiranë që ka patur një kërkesë të shprehur mbi këtë çështje. Keni parë vizitën e Escobar? Që gjithashtu ka patur një kërkesë për këtë çështje dhe e treta në radhë është ambasadori i Qytetit e Prorët e saj, ambasadori i Qytetit të Bashkuar. Pra dhe Zoti Basha e bëri kur ju rrezikua pozicionin vet. Së treti, interesi vet. Së treti, gjëja që më ndan mua me Zotin Berisha është që unë nuk besoj që Zoti Berisha apo me të në krye të Partisë Demokratike, PD-ja është apo bëhet alternativë qeverisës. Unë mendoj që Zoti Berisha nuk e sjell dot Partinë Demokratike në pushtet. Përkundrazi, ne edhe sot që flasim, ne flasim për skandalin me McGonigal, i vetmi argument i Edi Ramës janë 1, 2 apo 3 çështje që kanë ndodhur në qeverisjen tonë. Tani unë bëra një pyetje që s'u përgjigj. Të, po të përgjigjesh me probleme taktike për Zotin. Ti ndash me Zotin Berisha probleme taktike.